Përshëndetje shikues të ekranit të Channel One, njoftojmë në ndishtin e edicionin qendror të lajmeve për të informuar mbi zhvillimet kryesore të ditës. Reforma në drejtësi sjell në Tiranë datën 23 nëntor. Reporterët e Komisionit të Venecias së gjatë të qëndrimit të tyre në kryeqytet, ata do të mbajnë edhe një sër takimesh me krerët e lartë të shtetit. Reforma në drejtësi sjell në Tiranë datën 23 nëntor. Reporterët e Komisionit të Venecias. Gjatë vizitës të tyre në Tiranë, ata do të zhvillojnë një sër takimesh me krerët e lartë të shtetit. Reporterët e Komisionit të Venecias do të takojnë Presidentin e Republikës Bujar Nishani dhe Kryeministrin e vendit Edi Rama. Agenda e reporterëve vijon me takimin e kreut të gjukatës kushtetuese Bashkim Dedja, si dhe me kreun e Komisionit për Reformën në Drejtësi, deputetin socialist Fatmir Xhafaj. Sipas njoftimit, reporterët e Venecias do të takojnë me Ministrin e Drejtësisë Nasip Naço, si dhe me ekspertët e Partisë Demokratike në Komisionin e Reformës në Drejtësi. Reporterët do të dëgjojnë opinionet e ekspertëve ligjor demokrat, pasi këta të fundit kanë shprehur skepticizmin e tyre lidhur me draftin e hartuar nga ekspertët e nivelit të lartë. Prej disa ditësh, Komisioni i Venecias, një organ i specializuar i Këshillit të Evropës në fushën e legjislacionit, ka marrë në shqyrtim projektin e ndryshimeve kushtetuese të propozuara nga Komisioni ad hoc i Parlamentit Shqiptar për Reformën në Drejtësi. Ndryshimet ligjore në kodin penal të ndërmarra së fundmi nga ekzekutivi që përmbajnë ashpërsimin e teskajshëm dhe të parësueshëm të ndëshkimeve ndaj sipërmarrjes janë kundërshtuar nga Konfindustria. Ndryshimet ligjore në kodin penal të ndërmarra së fundmi nga ekzekutivi që përmbajnë ashpërsimin e teskajshëm dhe të parësueshëm të ndëshkimeve ndaj sipërmarrjes janë kundërshtuar nga Konfindustria. Si pas njoftimit për shtyp, shoqata e Konfindustrisë deklaron se do t'i kërkoj zyrtarisht ligjvënësve të gjitha forcave politike që të kthejnë për rishqyrtim nismën ligjore të ekzekutivit dhe ballafaquar profesionalisht me grupet e interesit. Si pas tyre, është krejt e papranueshme që pikërisht një nismë ligjore, kaq e rëndësishme siç është ndërhyrja në kodin penal, të kalojë në fshehtësi të plotë për shqyrtim në kuvendin e Shqipërisë në mënyrë të pashëmbullt si asnjëherë më parë. Konfindustria thekson se nisma e re qeveritare për ashpërsimin e gjobave rrezikon seriozisht të pengoj nisma sipërmarrëse për investime aq shumë të domosdoshme për ekonominë shqiptare. Sipas tyre, ashpërsimi i penalizimeve ndaj biznesit në kushtet e një sistemi drejtësie të dobët krijon hapësira të gjera për subjektivizëm dhe korrupsion të institucioneve fiskale me pasoja të pallogarishme negative, thuhet në deklaratë. Propozimet për uljen maksimale të taksës mbi pronën në të gjitha bashkitë e vendit është dorëzuar nga kryebashkiakët dhe këshilltarët e djathtë të bashkive të Shqipërisë. Propozimet për uljen maksimale të taksës mbi pronën në të gjitha bashkitë e vendit janë dorëzuar nga kryebashkiakët dhe këshilltarët e djathtë të bashkive të Shqipërisë. Kryebashkiakët dhe këshilltarët bashkiak të Partisë Demokratike në bashkitë e vendit kanë dorëzuar pranë këshillave bashkiak kërkesën për të ulur me 30% taksat mbi pronën. Kjo kërkesë për uljen maksimale të taksave mbi pronën vjen pas apelit publik të kryetarit të opozitës Lulzim Basha. Në dy vitet e fundit, taksa mbi pronën u rrit deri në 4 fish duke rënduar barën e taksave që paguajnë veçanërisht bizneset e vogla të cilat ndodhen në kushtet e mbijetesës sipas Partisë Demokratike. Ulja me 30% e taksës do të ndikojë direkt në buxhetin e bizneseve dhe familjeve të tyre. Nga ana e tij, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar se me marrjen e besimit nga shqiptarët, taksa mbi pronën do të shkojë në nivele që ka qenë për para vitit 2007. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për rehabilitimin e hapësirave të gjelbra në kryeqytet. Faza e parë e projektit që do të menaxhohet është nga Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit, do të jetë parku pranë presidencës. Me iniciativën e Bashkisë së Tiranës për hapësirat e gjelbërta, kjo do të jetë pamja që pas disa kohësh do të ketë parku pranë presidencës. Puna për rehabilitimin do të zgjasë 2 muaj, por ky nuk do të jetë projekti i vetëm. Krijimi i Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit që do të merret vetëm me parqet, ka parashikuar një fond prej 800.000 dollarësh për të ndërhyrjet e para në ndërtimin e parqeve dhe këndeve e hapësirave të gjelbra për fëmijë. Mënyra se si do të funksionojë agjencia është që do të ketë në administrimin e vet të gjitha parqet që janë në Bashkinë e Tiranës, duke përfshirë parkun e Liçenit dhe parqet e reja që janë shtuar Tiranës, parku i Liçenit, Vaçarit, Kasharit, Farkës,
dhe parku i Dajtit, i cili nga fillimi i vitit tjetër do të kalojë në administrim të Bashkisë Tiranës për të shfrytzuar, por dhe mirëmbajtur në nivel bashkiak. Ne sapo kemi miratuar një nga qeveria shqiptare një fond për rreth $800,000 për investimin e parë në parkun e liçenit Tiranës, dhe investimi i parë nga 10 ndërhyrje që do bëjmë. Edhe kopshti zoologjik së shpëti do të fillojë nga puna për sjelljen e tij në funksionalitet. Besoj që deri në fund vitit ne do të kemi një master plan për ta detajuar pastaj vitin tjetër dhe brenda këtij mandati do të kemi gjithashtu një kopsht zoologjik, një hapësirë shumë nevojshme për fëmijët. Në liçenin artificial të Tiranës do ketë park për fëmijë, nga ana tjetër parku i Dajtit do të merret në administrim nga Bashkia e Tiranës. Do të vijojmë të tjera zhvillime të ditës. Dy goditje të forta tërmeti janë ndier sot në Tiranë dhe në shumë qytete të tjera të vendit. Goditja e parë ka qenë në fuqinë 3.4 shkallës Richter, ndodhi rreth orës 7:20 minuta të mëngjesit të së dielës. Pak minuta më vonë ndodhen edhe lëkundjet edhe më të forta me një forcë 5 deri në 5.1 të shkallës Richter, me epiqendër 34 kilometra në lindje të Tiranës me një thellësi 10 kilometra. Lëkundjet e tokës shkaktuan jo pak panik tek qytetarët e Tiranës, të cilët dolën menjëherë nga banesa. Tre lëkundjet e një pasnjëshme tërmeti, njëra me force tjetra, janë ndier mëngjesin e datës 1 nëntor në Tiranë, duke shkaktuar jo pak panik edhe tek banorët e kryeqytetit. Raportohet që lëkundja e parë sizmike ka qenë e lehtë, ndërsa lëkundja e dytë ishte me magnitud 3.4 balli shkallës Richter në orën 7:20 minuta. Ndërkohë lëkundja e tretë ishte edhe më e fortë me magnitud 5 balli shkallës Richter dhe u regjistrua 6 minuta pas tërmetit të dytë. Përveç Tiranës, tërmeti është ndjerë edhe në disa qytete: Elbasan, Durrës, Kruj, Laç, Bulqizë, Burel. Epiqendra e tërmetit raportohet të jetë 34 kilometra në lindje të kryeqytetit dhe 14 në jug të Bulqizës. Nga lëkundjet e sotme nuk është raportuar për të lënduar dhe asë për dëme materiale, ndërsa banorët kanë dalë të friksuar nga banesat e tyre. Kryeqyteti është përfshirë dy ditë rresh nga tërmetet, pasi edhe të shtunën para dite ka patur lëkundje. Pas lëkundjeve të tërmetit, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, përmes një postimi në Facebook, ka dhënë në dispozicion numrin 128 për çdo që ka pasur dëme nga tërmeti apo ka nevojë për shërbime mbështetëse. Telefononi pa pagesë në numrin 128. Nëse ka dëme nga tërmeti e nevoj për shërbime mbështetëse nga Bashkia e Tiranës, shkruan kryebashkiaku Veliaj. Në vendin tonë, lëkundjet sizmike, pra tërmeti, nuk është një fenomen i cili ndodhë shpesh dhe nuk gjallë panik, por në raset të tila, çfar duhet kemi parasysh? Këtë do të na e tregoj më së miri materialin në vijim. Në vendin tonë, lëkundjet sizmike, tërmeti, nuk është një fenomen i cili ndodhë shpesh dhe nuk gjallë panik. Ndaj, në rastet të tila, ajo që ka duhet të keni parasysh është, nëse jë brënda një ndërtese që dronë brënda derisa lëkundje të pushojnë, pjesa më e madhe e plagosive, gjatë një tërmeti ndodhin ku njerëzit preken nga objekte që bien nga lëkundjet, në momentin e daljes apo hyrjes në ndërtesa, përkullu për tokë dhe mbrohen në një tavolin apo ndo një objekt tjetër të fort, që ndro aty dhe përgatitu të lëvizësh me të nëse është e nevojshme. Nëse pran teje nuk ndodhet një tavolin, mbulo fytyrën dhe kokën me krah. Përkullu e mbështetur në një mur të brendshëm mbajtës, qëndron në kasën e një dere të gjatë të fortë në pozicion. Nëse ndodhesh në kuzhinë, largohu nga frigoriferi, soba, oxhaku apo dollapët dhe dritaret, të cilat mund të bijnë dhe të dëmtojnë. Qëndroni i qetë dhe jepu kurajo të tjerëve. Nëse ndodheni jashtë, zhvendosu në një ambient të hapur, larg pemëve, tabelave, ndërtesave, telave elektrike apo edhe atyre të telefonit. Nëse ndodheni në një ambient publik, pa u nxituar, qëndro në një krah të rrugës, shmang qëndrimin në nura, mbi kalime, pem, fener apo tabela treguese, qëndro brenda derisa lëkundjet të përfundojnë. Nëse je duke ngar makinën, pa u nxituar, qëndro në një krah të rrugës, shmang qëndrimin në nura, mbi kalime, pem, fener apo tabela treguese, qëndro brenda derisa lëkundjet të përfundojnë. Do ndalemi tek zhvillimet nga politika. Kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha priti një takim zyrtar të misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, i cili po viziton Shqipërinë në kuadër të rishikimit periodik të ecurisë së marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Basha theksoi në takim se situata është dramatike në të gjitha aspektet e jetës së vendit për shkak të korrupsionit, kapjes së shtetit nga një grupi oligarkësh dhe individësh me rekorde kriminale, si dhe rreth varfërimit të përditshëm të shqiptarëve, humbjes së shpresës që po shpihet në largime masive
të papara më parë të qindra mira shqiptarëve të cilët vendosin të braktisin vendin e tyre në kërkim të një jete më të mirë. Kreu i opozitës informoi bashkëbiseduesit se të gjithë treguesit ekonomik, financiar dhe makroekonomik të vendit janë përkeisuar dhe se qeveria sipas tij ka kapur krimin dhe nën diktatin e krimit po bën çdo gjë që vendi të gremiset në honet e thella të varfërisë e mirimit, ndërkohë që është vetëm një grusht oligarkësh pranë kryeministrit të cilët përfitojnë nga afera qindra milion eurosh në koncensione të errta të shërbimeve publike, tendera dhe zhvatje të pasurive e aseteve publike. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta përfundoi vizitën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Meta u takua dhe me drejtuesit e lartë të Bankës Botërore ku ndau me ta jo vetëm reformat e ndërmarra nga qeveria në sektorin ekonomik, por edhe shqetësimin e raportit Doing Business ku e rendiste Shqipërinë disa vende më poshtë krahasuar me një vit më parë. Në ditën e fundit të vizitës së tij në Washington, kryetari i Kuvendit Ilir Meta zhvilloi një takim me zëvendës presidentin e Bankës Botërore për Europën Qendrore dhe Rajonin e Azis, Cyril Müller. Në këtë takim u diskutua ecuria e projekteve ekzistuese në fusha si ujësjellës kanalizime, transporti, energjia, duke u ndalur tek nevoja për disbursimin sa më të shpejtë të fondeve me qëllim finalizimin e tyre, si dhe vënja në jetë projekteve të reja që do të nxisin veprimtarinë ekonomike në vend. Meta theksoi se pala shqiptare vlerëson rritjen e bashkëpunimit me stafin të Kuvendit dhe atit të Bankës Botërore, sa i përket rritjes transparencës, llogaritënies dhe bashkëpunimit me publikun. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta zhvilloi edhe një takim me drejtorin ekzekutiv të Bankës Botërore për rajonin, Patricio Pagano. Gjatë këtij takimi ata diskutuan mbi ecurinë e projekteve të Bankës Botërore në Shqipëri, sa i përket burimeve hidrike, bujqësisë dhe mjedisit. Ndër të tjera u ndalën edhe tek gjendja e kredive të këqija në Shqipëri dhe me masat që po ndërmerren nga qeveria dhe parlamenti për të minimizuar efektet e tyre në ekonominë e vendit. Meta u shpreh se është njohur me raportin e fundit Doing Business, të botuar nga Banka Botërore dhe se qeveria e Shqipërisë po merr të gjitha masat për të adresuar problemet e evidentuara në të. Një 92 vjeçare jeton me serrësirës totale pasi prej 2 muajsh i është ndërprer energjia elektrike, moshuara nga qyteti Lezhës, rezulton debitore, por me pensionin e vogël e ka të pamundur që të paguajë energjinë elektrike. Rastet kur të moshuarit jetojnë vetëm dhe shpesher edhe në errësirë totale nuk janë sporadike. 92 vjeçaria Mrika Marku nga fshati Plani Lezhës vuan prej 2 muajsh mungesën e energjisë. Mrika prej 13 vitesh jeton e vetme në një dhomë që i kalon i biri i cili ndodhet në emigracion. E moshuara është debitore me një shumë prej 270.000 lekësh të rinj tek OSHE dhe tregon se e ka të pamundur të paguajë me një pension prej 7.000 lekësh këtë faturë. I kërkoj më fal borxhin. Jo s'kini mundësi me pagu? Jo për zotën. Jo për zotën. 92 vjeçaria i bën thirrje qeverisë që të paktën të rikthejë energjinë elektrike vetëm për një llamb që të mund të shikoj. Ma më mirë me det. Shë dëmë vetëm një gjellë për adëri. Shë zotën. Thojt e s'ka njeri ju, e një në pa punë, e me mosh vjetër. Se drita sajot, me pa. Duhën lëmo, me një fjallë. Por s'ke, buhën e kjeshe me qeveri e me gjithë. Mbi 30% e familjeve në fshatin Plan të Lezhës, ju është nërpre energjia prej 2 muajsh për shkak të debis që ata kanë. Por si pas banorve, është e pamundur nga gjendja financiare t'i shlyen këto debi. Duke ndruar temën e informacioneve tona, do të zhvendosemi në situatën politike në Kosovë, ku vendi i Kosovës mblidhet nesër në orën 10 për ratifikimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Ndryshe nga sa ka vepruar në seancat e kaluara, opozita tha se nuk do të pengojë zhvillimin e seancës nesër. Prej disa javësh ajo po pengon mbledhjen normale të kuvendit për shkak se kërkon që qeveria të tërhiqet nga marrëveshjet me Serbinë dhe Malin e Zi. Këshilli i Evropës i kërkon qeverisë maqedonase të ndërpresë në mënyrë urgjente projektin për ndërtimin e hidrocentraleve në parkun e Mavrovës, çka do të thotë rrjedhimisht se nuk do të devijohet rrjedha e lumit Radika. Këshilli i Evropës i kërkon qeverisë maqedonase të ndërpresë në mënyrë urgjente projektin për ndërtimin e hidrocentraleve në parkun e Mavrovës, çka do të thotë rrjedhimisht të mos devijohet lumi i Radikës. Komiteti i përhershëm i Konventës së Bernës
Pran Këshillit e Europës ka artuar tashmë një draft dokument që është siguruar nga Ora News dhe që do të paraqitet për miratim në seancën që do të zhvillohet nga datat 1 deri në datën 4 dhjetor në Strasburg. Në këtë dokument theksohet se, duke pasur parasysh të gjitha specifikat e parkut kombëtar të Mavrovës, që është i pasur me biodiversitet të larmishëm dhe është një habitat natyror i një numri të madh specieshtë mbrojtura, si dhe faktin që Maqedonia është në një proces parafrimi me Bashkimin Evropian dhe direktivat e Bashkimit Evropian janë shumë të rëndësishme ndaj ndikimeve që këto projekte mund të kenë në rrjedhën natyrale të lumenjve, i rekomandojmë ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë përdorimin e metodave parandaluese dhe pezullimin e menjëhershëm të zbatimit të projektit për ndërtimin e hidrocentralit në territorin e parkut kombëtar të Mavrovës dhe të përdorë mënyra të kujdesshme për realizimin e projekteve. Mëtej, në këtë dokument i kërkohet qeverisë së Maqedonisë dhe Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim që po përgatisin një raport strategjik dhe të integruar të impakt të shkaktuar deri tani mbi mjedisin, duke përfshirë të gjitha aktivitetet që janë planifikuar që të zhvillohen mbi territorin e parkut kombëtar të Mavrovës, si dhe efektet që do të shkaktojnë këto aktivitete në një periudhë kohore afatgjate. Identifikoni ato specie të faunës dhe të florës si gjenden në parkun kombëtar të Mavrovës, për të cilat shteti ka përgjegjësi që të ruajnë e që mund të shkatarohen nga zbatimi këtyre projekteve, të sigurohen burime të mjaftueshme financiare dhe njerëzore që të shërbejnë për monitorimin biologjik me kohë të plot të parkut. Dhe në fund kërkohet që Komiteti i Përhershëm i Konventës të Komitetit të Bernës të mbahet i informuar për zbatimin e këtyre rekomandimeve. Çështja e devijimit të radikës shkaktoi protesta të shumta të banorëve të Dibrës së Madhe, por edhe të ekologjistëve shqiptar që dhanë alarmin për shkatërimin e parkut të Mavrovës dhe të florës e faunës së tij. Projekti i shkupit zyrtar parashikonte të përdorte ujin e lumit Radika, i cili do të devijohej në Vardar për të përfunduar më pas në zonën e Mavrovës. Të radhës do të jenë zhvillimet nga bota. Rusia është sot në ditë zije për viktimat e tragjedisë së avionit të rrëzuar në gadishullin Sinai, ku mbetën të vdekur 224 persona në bord. Edhe pse hetimet kanë nisur për rrëzimin e avionit egjiptian rus, kryeministri egjiptian bën të ditur me shumë mundësinë si se incidenti ajror mund të ketë ndodhur për shkak të një defekti teknik, duke hedhur poshtë në këtë mënyrë pretendimet e militantëve të Shtetit Islamik si përgjegjës të aktit. Vion kërkimi i trupave të pajetë të tragjedisë ajrore në Sinaj të Egjiptit. Të 224 pasagjerët që ndodheshin në avionin rus të rëzuar kanë humbur jetën. Avioni tip Airbus A321, sapo ishte nisur nga resorti Sharm el-Sheikh për në Shën Petersburg, kur humbi kuotë dhe u rëzua. Rënojat e ti janë gjetur në zonën Hasana dhe trupat e pajetë janë hequr prej andi nga skuadrat e emergjencave, së bashku me kutitë e zeza të avionit. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin ka shpallur të sotme ditëzije, ndërsa ka urdhëruar një hetim zyrtar dhe ka kërkuar dërgimin e ekipeve ruse në vendin e ngjarjes. Në gadishullin e Sinajt vepron një rjet militantësh islamik, të cilët deklaruan më herët gjatë së shtunës se i kishin rrëzuar ata avionin. Por ministri rus i transporteve Maxim Sokolov tha për agjensinë e lajmeve Interfax se këto deklarata nuk mund të merren si të mirëqëna. Shpjegimi më i mundshëm deri tani flet për një defekt teknik. Kjo është përforcuar edhe nga një zyrtar egjiptian, ku tha se përpara se avioni të humbte kontaktet me kontrollet e trafikut aeror, piloti kishte thënë se avioni kishte probleme teknike dhe se po përpiqeshin të uleshin në aeroportin më të afërt. Turqit votojnë për zgjedhjet parlamentare. Presidenti Recep Tayyip Erdogan, duke premtuar më tepër siguri për vendin e tij, ka kërkuar formimin e një mazhorance absolute. Turqit do të votojnë sot për zgjedhjet parlamentare për herë të dytë në këto 5 muaj. Partia AK e presidentit Recep Tayyip Erdogan dështoi të merrte mazhorancën në sondazhet e qershorit. Përpjekjet për të formuar një qeveri koalicioni i kanë dështuar prej kohësh. Kryeministri Ahmet Davutoglu ju drejtua kutive të votimit duke përcjell edhe një mesazh. Ne të gjithë jemi përgjegjës për të ruajtur demokracinë në vendin tonë. Besoj se rezultati do të jetë pozitiv për Turqinë, për 78 milion qytetarët e këtij shteti. Besoj se kjo do të jetë një ditë feste e cila përkon edhe me përvjetorin e Republikës Turke. Siguria është çështja kryesore në zgjedhjet pas disa javësh dhune që kanë përfshirë militantët kurdë dhe sulme me bombë, përgjithëse për të cilat ka qenë grupi i Shtetit Islamik.
Erdogan ka premtuar një rikthim të stabilitetit nëse partia e tij fiton mazhorancën absolute. Këto zgjedhje do të bëhen për të rikthyer stabilitetin dhe besimin, tha ai, pas lutjeve në një xhami të re në Stamboll ditën e diel. Ai u betua se do ta respektonte rezultatin, por kundërshtarët e tij paralajmërojnë se një fitore absolute e Erdogan do të rrisë tendencat e tij gjithnjë e më autoritare. Rikthehemi për të vijuar me të tjera zhvillime. Kësaj here nga vendi do të jemi në kulturën e Leida Kamani, 24 vjeçe, sapo diplomuar në Akademinë e Arteve të Tiranës, është fituesja e çmimit të parë të edicionit të 15 të festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja. Vendin e dytë e fitoi Elizabeth Braley, soprano nga Anglia. Festivali ndërkombëtar operistik Marie Kraja ka përfunduar edicionin e tij të 15, ku morën pjesë 14 konkurrent nga e gjithë bota. Një kompeticion në madhështor, ku u finalizua me ndarjen e çmimeve dhe shpallin e fituesit. Enkelejda Kamani, 24 vjeçe nga Shqipëria, e sapo diplomuar në Fakultetin e Akademisë së Arteve, është fituesja e çmimit të parë. Vendi i dytë i takoi Elizabeth Bailey, soprano nga Anglia. Ndërkohë, çmimin e tretë merituan dy konkurrentet, Ana Stilianaki nga Greqia dhe Federica Vitali nga Italia. Për garën e këngës çmimi që u nda nga Orkestra e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, fitues doli tenori nga Spanja Hector Gracia. Nata finale ngjiti në skenë 8 finalistë për në garën e arjeve dhe për garën e këngëve. Tirana lexon është quajtur edicioni i dytë i festivalit të letërsisë. Për disa orë me radhë, të rinj dhe të rejat lexuan pjesët e tyre të preferuara, të cilat i ndan edhe me art të dashës të tjerë. Tirana lexon është një aktivitet i rëndësishëm, pjesë e festivalit të letërsisë Deti i Bardh, që pati piknisjen më 29 tetor 2015. Për orë me radhë, të rinj e të reja lexuan pjesët e tyre të preferuarat. E shtyn drejt rrotës së fatit absurd, ku fundi i tmerrshëm përballet me tmerrin pafund. Bilfiore Qosja, koordinatore e Tirana Lexon, shprehet se një eveniment i tillë duhet të jetë jo më vetëm i Tiranës, por edhe i gjithë Shqipërisë. Në fakt, që kur kemi shkëmbyer pikë së pari idenë, menduam që ndoshta vitin tjetër mund edhe ta bëjmë Shqipëria lexon. Është një ndërmarrje mjaft ambicioze dhe e vështirë për momentin, por nuk i diet kur realizuam këtë, pse jo edhe më tej. Në fakt vetë aktiviteti ishte konceptuar një mënyrë për t'i dhënë festivalit për masën masive, por Tirana lexon jepte këtë për masën që çdo kush të lexojë. Dhe vetë konceptimi që ka bashkuar, të themi, kafen, që është një ambient i pëlqyer për shqiptarët, me të lexuarit, për ta kthyer në një pjesë të themi të lirshme, kënaqësi dhënëse, sikundërse është në vetvete leximi. Por për të rinj çfarë rëndësie ka Tirana lexon? Sa aplikime ka pasur? Mund të thuash një numër për aftësisht? 50-70 aplikime dhe mendoj se jemi mirë. Ku ka më mirë se çikosh të rinj bashkuar që diskutojnë për letërsinë, diskutojnë për artin, ka një botë brendshme shumë të madhe tek gjithë rinj që unë shikoj dhe nga pjesa nga dëshira e tyre për të marrë pjesë. Edhe vepa që kanë zgjedhur janë vërtet shumë interesante për të pas shkëmbim idesh më pas me njëri tjetrin. Bruno, një ndër të rinjtë e kryeqytetit, tregon rëndësinë e një aktiviteti si ky dhe rëndësinë që ka tek brezi i ri. Është një gjë shumë pozitive sepse bën të lëvizë ato ingranazhet që neve në tru na kanë ngjecur me kalimin e kohës, domethënë, sepse ç'është vërtet ajmin në epokën e digitalizimit, është një epokë që sjell një ngërsh tek rinia dhe arti, letërsia sidomos, është ajo që jep pushim shpirtit, dhe nëse shpirti është i shkëlqyer, është kreativ në çfarëdo lloj fushe. Domethënë flasim dhe për financën, dhe për ekonominë, është për çfarëdo lloj fushe ecën në shpirti kur e kam mendjen të mbushur me kreativitetin e tërësisë. Kamera televizionit tonë u largua për të drejtuar një tjetër strehe ku të rinjt ishin bërë pjesë e leximit. Të mendosh se do të shtrohesh për herë të dytë në këtë spital është të tmerrshme. Megjithatë, kam besim tek vetja, tek e ardhmja. As që dua të mendoj për sëmundjen, as që më shkon ndër mend sa do të zgjasim të gjitha këto dhe çdo të ndodh, nuk dua t'ia di. E dua shumë jetën. Kaq shumë. Impakti i parë kur kanë marrë vesh për këtë lloj takimi, le të themi, ka qenë i mirë. Përveç sepse, le të themi, është një aktivitet që duron emocione, teksa mblidhesh me njerëz që kanë të njëjtat preferenca me ty, takon njerëz të cilët i përkasin kësaj fushe, gazetar, përkthyes, botues, por krijohet një frymë optimiste dhe premtuese për gjithë të rinj që duan të shkruajnë. Sa vjeç janë? Un jam 18 vjeç.
Si u informove në lidhje me aktivitetin Tirana Lexon? Mbi aktivitetin Tirana Lexon u informova me anë të rrjeteve sociale, me anë të Facebookut dhe pse jo, të njihshim më nga afër duke qenë që leximi është një pasion, të njihshim më nga afër me autorët që kanë shkruar dhe ndoshta të shihnim përshtypjet e tyre teksa kanë shkruar librin dhe të ballafaqonim me përshtypjet e mia dhe shoqërisë time si lexues. Testa që mund të bëj të rinjve është që në qoftë se ne duam vërtet të jemi të ditur dhe të mbushim jetën tonë me një lumturi të pamasë, atë mund ta gjejmë vetëm tek librat. Për poetin Krenar Zeno, leximi duhet të jetë me patjetër pjesë e të rinjve. Tek të rinj padyshim që krijon edhe një lloj sensibilizimi, por qoftë për të rinj krijues që duhet të ketë besoj shumë mund të jenë duke u bërë gjëra shumë bukura që ne i shpërfillim i kalojmë përsipër me gjithë vruntut të realitetit dhe të kronikave, të zezave, të bardha. Është gjithsesi gjë e mirë sepse pastaj ndodhet edhe një lloj precipitimi i gjërave, mundësia pastaj e botimit, mundësia e shkëmbimit. Festivali i letërsisë në edicionin e tij të dytë solli dhe një sër emrash të njohur në kryeqytet, ku bën pjesë e kësaj maratone, ku në fokus ishte e letërsia në tranzit. Në mbyllje të këtij edicioni lajmes, ju rikujtoj edhe adresën tonë të internetit channelvizuan.al, ku do të keni mundësinë të gjeni zhvillimet më të fundit gjithnjë në kohë reale, si dhe detajet mbi programet në Channel One. Faleminderit që na ndoqët, bashkë më pafshim.